Çmimi Europian dhe në Barcelon për sheshin Skënderbej, si hapsi Republike Urbane e vitit 2018, është përgjigje më e mirë nda të gjitha tyre, që jo vetën e kundërshtuar ndërtimin e ti, por edhe hodhën akuzën nda i deuzve. Kryeministri Edi Rama tha se akuzat u vërtetuan falso, ashtu si kundër i gjithë debati i sotëm për ngritjen e kampëve të refugjatëve në Shqipëri. Si pas cilve, projekti ishte një projekt kriminal i bazuar tek ethet e një fitimi marëmëndës për shkak se sheshi nuk do të ishte asgjë tjetër, vetëm një zonë aktivitetesh ekonomike të atyre që do të përfitonin nga pushteti. Ka qenë një lajm i rrem njësoj si që është sot një lajm i rrem, lajmi për kampin e madh të refugjatëve që do mbledhi refugjatët nga e gjithë bota këtu në Shqipëri. Por shëndërimi i sheshit kryesor të Tiranës vërtetoi se hapësirat të tilla publike gjenerojnë të ardhura. Programi i rinjes urbane është një program zhvillimi ekonomik dhe social. Dhe mjafton të shohim shifrat për të kuptuar se sa shumë ka ndryshuar dhe se sa shumë mund të ndryshojë akoma më tepër situata ekonomikisht dhe nga pamja e frymarrjes sociale. Kryetari i Bashkisë Tiranë Erjon Veliaj tha se po mbyllet një kapitull 10 vjeçar ku mbizotronte pyetja: qytet për njerëzit apo për makinat? Sipas tij, nga një shesh ku në ditë qarkullonin mbi 100.000 makina, tashmë është një hapësirë ku shkelen nga 150.000 qytetar. Krenar për çmimin e marr, Veliaj tha se në të ardhmen Tirana do të marrë një tjetër çmim, atë për teatrin më të bukur. Pas disa vitesh, ne pa dyshim do të marrim një çmim për teatrin më të bukur në Bashkimin Evropian, ku jo vetëm do të jemi antar, por ku do të kemi edhe një stoli ku bëhet art i mirëfillt në kushte dinjitoze dhe në kushte moderne. Ti hapim udhë të paktën një negociate, ku të fillojmë dhe të flasim dhe të gjykojmë se si në pamundësi që shteti ynë modest të paguaj shuma që nuk i përballon dot, ne ashtu si mrekullia që po prodhohet sot e stadiumit kombëtar, ne të kemi një tjetër xhevahir në qytetin e Tiranës që quhet Teatri i Ri Kombëtar dhe jam i bindur që do triumfoj arsyeja mbi nostalgjinë. Por për opozitën i vetmi çmim që mund të marrin dhe meritojnë plotësisht Rama dhe Veliaj është ai paftyrësisë dhe hajtuderisë. Nënkryetari Demokratit i Paloka në një postim në Facebook shkruan se vetëm 2 ditë më parë pasi Tirana u përmbyt dhe sheshi u kthye në kënet lumi dhe ambientet e bashkisë u përmbytën, për shkak të sheshit kanë guximin të dalin e të mburen. Vjedhin 25 milion dhe sot thonë se nuk kemi para për teatrin, shkruan Paloka.